Edhe në qytetin e Fierit është përkujtuar sot 5 maj, dita e dëshmorëve që dhanë jetën në luftën nacional çlirimtare. Politika, veteranët dhe të afërmit e dëshmorëve kanë nderuar të rënët për liri. Në nderim të kësaj dite, në ritmet e bandës frymore dhe këngëve partizane, janë zhvilluar homazhe dhe janë vendosur kurora me lule në obeliskun kushtuar dëshmorëve. Në fjalën e tij, kryetari i veteranëve të Lanç, Fier, Sokrat Konomi, ka vlerësuar kurajon, patriotizmin dhe sakrificën e atyre që dhanë jetën dhe u martirizuan për atë që ne gëzojmë sot, lirinë. Sot është dita e 5 majit, dita kombëtare e dëshmorëve të luftës antifashiste nacional-çlirimtare dhe e dëshmorëve të tjerë të atdheut. Kjo datë na kujton ditën e rënies së heroit të popullit Qemal Stafa, e cila me vendim të posaçëm të organeve drejtuese të kohës është shpallur si e tillë, pra ditë kombëtare. Për 81 vjet radhazi, ajo përkujtohet e nderohet me respekt nga të gjithë pa përjashtim, kështu siç jemi mbledhur sot. Për çdo vit, vijmë e vendosim kurora e buqeta me lule për lule trimat që ratë për atdhe. Heroinën e popullit Liri Gero, dëshmorët e atdheut, Pinallopi Piro, Feride Bega, Fina Ndreko, Habibe Kalemaj, Mine Jaupaj, Zyp Rrabaj, Andon Xoxa. Mes të pranishmëve, binin në sy dhe kandidatët për deputet në kuadër të zgjedhjeve parlamentare të 11 majit.